Ha, më gjoni. A gjova më bërë? A më gjoni, ha. Edhe hyna unë, hi te dhoma gjumit, o shok, ata poshin mua betën kontrollosha aty, ore, unë, i shkusha aty me telefon me ve, ore, nuk janë tu, i thosha unë, osho, i qosha foto, nuk janë më vlla, janë tu bo muhabet ato atje. Po qa bona, u detyrova, unë të shiste, thosha ai, mos ke frikë më kështu se nuk bën gjë. Ore, ja ku janë, unë shkosha me telefon, ju bosha video aty tu bo muhabet atje. Ata poshin muhabet që në televizion poshin muhabet me njëri tjetrin. Unë ju bosha video aty, ore, nuk ka gjë, unë ka pa hodha gjithë rrobat. Çfarë gjete ja katër unaza, kupton, katër unaza i varse kështu. Unë gjeta 25.000 euro, s'isha si gjë, po i hodha gjitha në tokë. Po për të zbrit tash. Kur dola unë aty për të zbrit në balkon, se unë dola ul kështu ta, pash unë ishte njëri tu pi cigare atje në balkon përballë, ishte pallati përballë, ishte tu pi cigare. Kam nejt shoku aty gjysë ore, më merdi shurr mua shoku, gjysë ore, unë s'kisha si me bo shurrën, ata boshin muhabet atje, unë këte si qyna, ashtu e lash, po e isha lon rrëmuj venin aty, se dritaren, ashtu e lash unë, rrëmuj venin, thash do vije i plaku të shi, thash unë qa do bëj, thash po të vije i çofi venin aty, rrëmuj do dalim në balkon, çofi, qia rrë nga kap në hedhen e poshtë, se ishte pak pa ishi vjetra, kupton, thash ai tjetër të pi cigare, ku tu mërë motër shirë mrena, thosha, ik ti, zëri, zëri, ike, Ti zë na qave kare, një ndro telefonin, bytë shirë, bytë shirë i vogël. Po që të bëj, thash unë. Futu për mrena, thash. Futu mrena, më qifsha, motë, futu për mrena, se më ngela aty. Kur sa u fut mrena, u hap dera, krau, u hap dera, u përplas dera, hapje dera, u përplas dera ke dhoma, ai u fut mrena, u i tu varg, i tu, po, rrëshqita me doreza, rrëshqita unë deri në kat 10 të shoku, 5 kat të shoku, mu do që duhet, mu qanë ato dorezat, doreza kështu ndërtimi, mos ta shqia motrën. Edhe aty unë pushova pak në kat 10, se ishte dukte sikur s'kishte njerëz aty, se ishin dritat fika, kupton? U futa në balkon katit 10, filloi të bërtit ai plaku atje, shia motrën o shoku. Fillun dulën njerëz o shok, shia motrën. Neta 10 minuta aty unë, edhe zbrita pa poshtë. Pa, po kisha ato florita, po qa flori mora nga ta bon ato, 1 milion e gjysë lek. Pak më s'dola bosh, do i kputa ato florit, i gëra ti rrotka, jo po më thoshte mua i shoku, jo po ti i ke marrë lek, çfarë thu mër kar, çe lek ka marrë, më gjet belaja me atë, unë që rrezikova aty. A kupton? Po më gjet belaja me atë, unë tham ti i ke marrë lek, tha ti s'do me tregu. Ja, mo, më gjem, ik më rrot kari, ik pyete, thash, po të kem marrë lek, unë del lajm, i ke të policia i bëhet e madhe, del nëpër portale, që u vote filan shtëpi kaq lek. Po që të që më rrëfë nuk vjen më. Kam frikë. Fillon me shtëpi një është vetë, apo?